Në më pak se dy javë, agenda kryeministrit Rama është vendosur sërish në qytetin Elbasanit. Kryeministri inspektoi aksin Elbasan-Tiranë, punimet e të cilit përshkojnë drejt përfundimit dhe më në fund kjo rrugë do të jetë në dispozicion të qytetarve. Kryeministri shoqëruar nga ministra e shëndetësisë Sokerta Manastirliu, kryetari bashkisë Elbasanit Qazim Sejdini, kryetari grupit parlamentar Tauland Balla dhe deputet, u ndal në spitalin rajonal të Elbasanit ku së fundmi ofrohet shërbimi rezonancës magnetike dhe ekografia digjitale. Kryeministri inspektoi edhe ecurinë e punimeve për rikonstruksionin total të ishkodinës së dikurshme të kirurgjisë, e cila do të jetë urgjencë e re e spitalit rajonal të Elbasanit, me kushte dhe standardet e kërkuara për të ofruar shërbim dinjitos për pacientët.